Kohëve të fundit është duke qarkulluar një, e themi, teori, o ne quaj konspirative, gjithsesi, për një pandemi të re, e cila po pritet që të kaploj botën në muajt në vazhdem. Gjithsesi, po besoj që Roni na tregon pak më shumë rreth situatës, gjendjes emocionale, ndoshta edhe sa do të ishim gjendje ne ta përballonim një pandemi të re, meqense s'është edhe shumë që ka kalu shumë kohë para asaj që patëm. Sigurisht, fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën. Kënaqësi të kemi këtu. Informacionet e shumta të lloj-llojshme nga portalet mediatike, veçanërisht ato të spikatura në rrjetet sociale, në TikTok dhe në rrjetet tjera, hedhin teori, ashtu siç e thatë, konspirative mbi faktin e supozuar apo idenë se po vjen një pandemi tjetër, flitet për një variant i ashtu quajtur pirola dhe infeksionet mund të shpërhapen. Këto, ky variant pikrisht mund të ndikojë në sulmet infraktikte të trurit ose probleme tjera neurofiziologjike. Të gjitha këto janë supozime të pa evidentuara. Mbesim të eksplorueshme, të hetueshme nga institutet shëndetësore dhe sigurisht që ne jemi të përgatitur psikologjikisht që të përballojmë një pandemi tjetër, pavarësisht se ka sjell pasoja psikologjike. Ne akoma po i vuajmë këto pasoja. Jemi në periudhën post-pandemike, pra pandemisë së parë COVID-19, ku njerëzit tashmë janë të rrëmbyer nga emocionet e trishta, epizodet depresive, çrregullimet përçarse të humorit, problemet të pagjumësisë. Dhe tani imagjinoni, e shtojmë idenë se po vjen një pandemi tjetër. Çfarë pasojash mund t'i sjellë kjo njerëzve? Frikë të lartë, emocione frike, reagime alarmante, komente të ndryshme nga njerëz të lloj-llojshëm, të cilët me sa pash sot në mëngjes theksojnë se nëse vjen një pandemi tjetër, atëherë ne nuk mund ta përballojmë karantinimin. Nuk mund t'i përmbalojmë izolimet, pastaj edhe këto ide të komplote apo konspiracione se vaksina po ndikon ekskluzivisht negativisht tek njerëzit në keqësimin e shëndetit të tyre. Edhe këto të pavidentuara shkencërisht, me sens se konspiracionistët gjithmonë hedhin teori bi një parashikim të caktuar në dëm të njerëzimit, me idenë se ne udhëhiqemi nga një shoqëri elitare ose grupe të caktuar njerëzish masonerik apo iluminat, të cilët bëjnë plane vazhdimisht se si ta shpopullojnë planetin tokë dhe njëkohësisht të ndërtojnë një kapitull të ri ose një rend të ri botror. Në gjanë, si kur filmat fantastiko shkencëtor të cilët i shikojmë në Netflix. Apo ja. Shumë e vërtetë. Por, jeta është relativisht rastësore. Ne e kemi vullnetin ton të lirë të vendosim për të ardhmen ton, të përzgjedhim rolin ton. Unë nga natyra jam evolucionist, por përzgjedhja natyrore është faktori kryesor që njerëzit janë të prirur të përcaktohen, të mbijetojnë, të përzgjedhin rolit e tyre adekuatën e jetë dhe të kalojnë krizat psikologjike, të cilat mund të vinë edhe si pasoje stadeve zhvillimore të cilat i kemi kaluar në fëmijëri, edhe krizat e identitetit në adoleshencë. Por mos harroni, fatkeqësia aktuale për shoqërinë kosovare sot janë përdorimi apo abuzimi substancave narkotike, psikotrope dhe analoge, ato të cilat fshehurazi po shpërndahen, pavarësisht se po hetohen nga puna e palosshme e policëve tanë, departamenteve të antidrogës, me gjithë atë të rinjët sot po e vuajnë, po përballen me këtë fatkeqësi, po manipulohen, dhe kjo vije si pasoje një ekspozimi të vazhdushëm, traumatik në familje, ku dhuna është kryefjala, keq trajtimet, faktorët bullist, dhe problemet tjera socioekonomike të cilat vështirësojnë gjendjen e përgjithshme familjare. Tani, edhe kjo ideja se po vjen një pandemi tjetër, a mund t'i sjellë shoqërisë depresion ose ankthe?
ne jemi në një depresion. Po. Stinor, ne kështu e quajmë. Çrregullimi i depresionit stinor. Nga muaji shtator, eksaktësisht tetor, nëntor, deri në stinën dimrore, edhe përballemi me ndryshime erpasëshme të ritmit ton biologjik, pagjumësive, kjo për shkak të ndryshimeve klimatike dhe kufizimeve tjera të cilat na imponon klima apo stina dimrore. Mirë shumë, nuk është se nuk ka pas le themi ndoshta edhe deklaratat fuqishme nga le themi drejtori gjeneral i Organizatës Botërore Shëndetësore, sepse edhe një gjë të tillë ka ardhur edhe vetë nga ai. Le themi, nuk është se ka dhënë vitin apo muajin, sepse kove të fundit po flitet që në fund shtatorit do të na vije pandemia e re, gjithsesi, është se diçka është duke u sillur në ajër. Në këtë rast, jo vetëm ne që kemi kalu, le themi, ndoshta dikush e ka pas, dikush se ka pas, dikush ka humbur edhe të afërmit e tyre, është një stres që po qarkullon, një depresion, ndoshta një ankth, që do të na vije një pandemi e re. E kjo vazhdon ta ngris këtë që vetëse kemi prezent nga post pandemik. Mund të ndaj një përvojë të shkurtër. Lutem. Të një uri apo një të familjari i cili është ballafaquar me COVID-19. Ky virus është laboratorik. Pra është virus i mençur. Dhe në qoftë se pushton organizmin tonë, prekemi nga virusi, birola, COVID, çfarë do lloj varianti qoftë, ne përmes trurit ton, që i disponon 80 miliard neurone, mund të komunikojmë me virusin e mençur laboratorik dhe mund ta mënjanojmë duke forcuar efikasitetin e qëndrueshmërisë tonë psikologjike dhe dashurisë që kemi për jetën. Njeriu karakterizohet nga dy lloj instiktesh, instikti i jetës dhe ai i vdekjes. Instikti i jetës përzgjedh të dobishmën, preferencën, kënaqësinë dhe emocionet e lumtura të cilat na nxisin akoma më shumë, jo vetëm të mbijetojmë, por edhe të jetojmë në gjërat e bukura që i ka të serviuara natyra për ne. Kështu që një virus laboratorik që mund ta mbërthej organizmin ton, nuk mund ta sjellë lehtësisht vdekjen, siç e mendojnë njerëzit duke aluduar në idenë se virusi është vdekjer prurësh dhe ne mund të vdesim ose mund t'i humbim të afërmit tan. Sigurisht që kjo frikë është evidente, por dozatohet më shumë nga konspiracionistët, të cilët ndërtojnë teori të vazhdueshme e të cilat thumbojnë mendjen kolektive të shoqërisë dhe pastaj fjalët shpërhapen si era. E truri si funksion neuropsikologjik ka një reagim të ashpër apo një përgjigje të fortë negative ndaj përshtypjeve apo informacioneve keqdashëse ose jo të shëndeshme, integron fillimisht dhe pastaj i përpunon si ndjesira frike. Reagimi nga regjioni i trurit i amigdales, që është përgjese për emocionet tona. E, përvoja familjarit tim kështu ishte. Ishte përthyer nga virusi COVID-19 dhe ju tha se nga një mjekë specialiste, shiko, ti po vdes. Por ky virus është laboratorik, shumë i mençur. Përpiqu ta duash jetën në momentet e fundit. Dhe trisjellësh në vedijen tënde në ato momente, sepse kishte probleme pulmologjike. Me frymarrje. Të frymarrjes. Dhe i than, përpiqu ta duash jetën, të kujtosh gjitha momentet e lumtura që ke kaluar për gjatë gjithë periudhës tuaj jetësore. Dhe truri këtë interpretim e ka ekzekutuar. Truri pra përzgjedh të dobishmë. E do akoma jetën, edhe në momentet e fundit të vdekjes. Prandaj neve në ato sekuencat tona, kur përjetojmë vdekje klinike, shohim tunelin, dritën e fundit të tunelit, dhe neuroshkenstarët thonë se është mungesa e oksigjenit në lëvozhgën e trurit,
Dhe këto janë shpjegime neuropsikologjike, neurologjike. Shkencore. Por këto janë engrame primitive, të mbetura në mendje, gjatë kohës kur ne kemi qenë në jetën paranatale, në barkun e nënës. Dhe kur shohim realitetin për herë të parë dhe ngacmohemi nga drita, që është stimuli parë për fëmijën. Dhe këto risjellen në momentet e fundit kur ne përjetojmë një vdekje klinike. Pra, gjatë gjithë kohës ne duam jetën. Dhe kjo është këshilla ime. Mund të ballafaqohemi mbase, supozoj. Po e vë si opsion. Me një variant të ri të COVID-19 ose pirola, çfarë do të thotë varianti, duhet ta dashuroni jetën dhe të jeni të rrëmbyer me kujtimet tua nostalgjike ato nga më të bukurat, sepse një virus laboratorik i punuar nga një njeri ose nga një grup mjekësh, të cilët ndoshta bedashi apo padashi, nuk kanë arritur ta kontrolloni, sigurisht që ky virus nuk mund të na friksoj. Thjesht është një virus që futet në organizmin ton dhe lufton me antitrupët tan. Edhe me vaksinat të cilat i kemi marrë dhe shërbejnë si mbrojtje për ne. Unë i manjanoj teoritë konspiracioniste që thonë se edhe vaksinën që i kemi marrë ka të bëjë me 5G. Po. Dhe me dhe shumë ato, të tjera, ka po, pasur dhe ato, shumë teori për vaksinën. Qipat që vendosen në receptorët po. Tan dhe ne do të jemi të kontrolluar gjatë gjithë kohës. Më thoni, cili është interesi Elon Musk? Supozoj, ose emrave të tjerë nga kategoritë, po Bill Gates, nga kategoritë e shoqërive elitare, ta kontrollojë një person të thjeshtë mbi jetën. Dhe thjesht, cili është? Më thoni cili është? Shpopullimi të jetë ai shtërp apo steril i pariprodhueshëm ose të shndrohet në një qenie tjetër, në një zombi, ose mbase mos ta ketë mundësinë të kolonizohet në planetin Mars. Të gjitha teori dhe vetëm teori. Prandaj konspiracionistët të bëjnë shfrytëzojnë demokracinë. Mendimin e lirë, mendim ky me sa duket i tepruar. Sepse shpërhap si fatkeqësi mendore një frikë tensionuese e i bën njerëzit të kapsulohen nga ankthi tmerruar i pandemisë. Thjesht është një virus laboratorik që mund të ballafaqohen lehtësisht duke futur në funksion 80 miliard neuronet tuaja që janë në dispozicionin tuaj. Dhe mos harroni, truri nuk ka fare interes vetë shkatrimin, inekzistencën, vdekjen. Ka frikë vdekjen, po e do jetën. A agravon situatën? E gjithë kjo? Le të themi gjitha këto lajme që po i marrim çdo ditë që po bombardohemi, ndoshta s'është vetëm kjo si teori konspirative, po ka shumë lajme tashmë të gjithë jemi afër telefonat, lajmet, çfarë do lloj lajme, shoh vrasje, qoftë gjithçka tjetër, agravon situatën e personave të cilët vetëm se vuajnë nga ankthi, depresioni, rregullime të tjera. Është një predispozit që mund të shkaktoj përketësime të gjendjes emocionale. Situata mund të agravoj, por me gjithë se në psikologi është një efekt që na e quajmë desensibilizimi ose pandjeshmëria sistematike e shkallëzimit ne me informacione pozitive të evidentuara faktike me këshilla motivuese mbështetëse për kraje psikoemocionale mund të ndihmojë njerëzve të jenë më të përballueshëm dhe të përforcojnë instiktin e tyre të jetës dhe të jenë të gatshëm të ballafaqojnë çdo lloj sfide, sfidë kjo e sapo theksuar e pandemisë COVID-19 dhe variantit pirola. Varianti ashtu quajtur pirola, ashtu siç e kisha parë në rrjetet sociale. Un kam qenë pjesë linjës telefonike për këshillim psikologjik nga psikologët vullnetar në kohë pandemie. Ju kemi ndihmuar edhe njerëzve të cilët vuajnë sëmundje kancerogjene. I kemi qëndruar afër dhe në çdo moment të kohë e kemi kuptuar që pandemia, karantinimi i ka mësuar njerëzit të reflektojnë, të monologojnë, të zgjidhin konfliktet e tyre të brendshme, konflikte ato të cilat presupozohen se mund sjellin një depresion, sepse njerëzit të cilët vuajnë nga konfliktet e pazgjidhura, po flas në prizmin e psikologjisë së thellësisë, këta njerëz mund të kenë probleme depresive apo luhatje të humorit. E në pandemi, në karantinim, kjo është faqur. Njerëzit kanë vuajtur nga luhatit e humorit, pastaj edhe politikbërja e shtrëmbruar në nivel vendor, e pashpres në disa raste, mes shumë zgjedhjesh lokale qëndrore, i ka bërë njerëzit tashmë ta mendojnë vetëm një gjë në mendje, të ikin me një janar.
dhe të lëmë vendet e tyre dhe të vazhdojnë jetën atje, duke besuar se atje është parajsa dhe po largohen nga feri. Por jo, vendin ku jetojmë është mundësia që të fuqizojmë zërin ton dhe të ndryshojmë komplet struktura tona politike me të rinjët tanë që janë super energjik. Super energjike dhe super të talentuar dhe të janë, me shpresë që të jetë sa më i vogël numri që do të nalën. Kjo është gjithmonë ajo shpresa dhe se fundit, themi. Të rinjët janë të informuar se janë kriteret bazë për largimin nga vendi, këto që kanë të bëjnë me vizat, liberalizimin e vizat, është një udhëtim atje, tek miqtë, tek familjarët, pa. Por jo një mundësi e drejtë për drejtë e punësimit. Shumë e vërtet. Për shkollim, po, për studime, po. Por për punësim, mbetet pikpyetje. Mbetet shumë pikpyetje. Mirë, por i kthehemi prapë te kjo pjesa këtu. Cilat do të kishin me qenë disa nga strategjit që ndoshta kishin pas efekt në ndim për gjitha ta që vuaj nga angthi, stresi, sidomos që e kanë të letemi, e kanë akuma këtë edhe nga post-pandemia. Vuajnë akuma, letemi, janë duke kaluar në për situata tila. Po, psikologët ofrojnë shërbime adekuate. Po. Shërbime këto... Kemi akoma persona që nuk preferojnë të trokisin tek dera e profesionistit në këtë rast të psikologët. Akoma ekziston kjo... Nga statistikat e deri tanishme dhe anketimet që i kemi realizuar, dera psikologut sot po vizitohet dhe shtyer akulli. Madje, kemi edhe teolog, hoxhallar të ndryshëm të besimeve islame, të besimit islam, të cilët referojnë persona në zyret psikologjike. Psikologu po vizitohet, hakulli është thyer, njerëzit kanë arritur ta kuptojnë që molla sherrit është truri dhe jo dëmonët apo gjindët për qark. Pa dashur ti ofendoj besimet e njerëzve. Po. Sepse truri është që shpik gjëra dhe ka raste kur truri gënjeshtrën e interpreton si të vërtet. Ne psikologët i ofrojmë njerëzve shërbime psikologjike, këshilluese, motivuese, rekonstruktive, njohëse, mbështetëse, humaniste, terapi egzistenciale, psikoanalitike, ose psikologji të thellësive, pra në zgjidhjen e konflikteve intrapersonale, ato të cilat kanë të bëjnë me të pavedishmën tonë, terapi të CBT-s, BRT-s, të gjitha këto pastaj derivojnë edhe nga ato terapi të përgjithshme që ne i quajmë eklektike të përfshira. Terapi të cilën unë preferoj logoterapia, që i bën njerëzit ta gjejnë kuptimin e tyre egzistencial. Freud thotë që ne jemi në kërkim të knaqësisë, Adler thotë që ne jemi në kërkim të vullnetit për fuqi, ose pushtet, ka karakteristika të Nietzsche's, kjo teori e tij, ndërsa Viktor Frank thotë se jemi në kërkim të vullnetit për kuptim, egzistencial. Kur ne gjejmë kuptimin tonë, atëherë jeta jonë bën sens. Edhe në pandeminë që po presupozohet se po vije, tani në muajin shtator, imagjinoni. Cili është kuptimi? Ide masonerike, elitare, jo. Është një sfidë për ne, duhet të kujdesemi për njerëz të moshuar, të cilët mund ta kenë të vështirë për ballin me ngarkesën virale të këtij varianti apo ndonjë varianti tjetër, sepse qelizat e tyre staminale dhe organizmi i tyre biologjik është i dobësuar dhe pson ndryshime progresive deri në fazën e fundit që ne quajmë vdekje. Të kujdesim pra për gjyshin tan dhe familjarët tan, por të shpërndajmë shumë më shumë informacione pozitive në rrjetet sociale, në të gjitha mediat dhe të konkurrojmë vazhdimisht me njoftime pozitive, deklarata të këndshme, të përshtatshme. Të sakta. Po. Për gjitha. Exactly. Dhe këto deklarata ti bashkangjesim edhe me njerëz të tjerë të cilët ndjejnë vështirësi emocionale dhe nuk arrin ta imagjinojnë se po vjen një pandemi tjetër. Sepse un kam raste të tilla që thon, un tani vuaj nga çrregullimi i panikut.
ndjej agorafobi, probleme tjera të epizodeve anktioze. Imagino, tha, të më vijë edhe një pandemi tjetër mbi supe. Unë do të vdes, për mua është fundi. Kështu informacione interpreton ngjarjen si të frikshme, por kur njeriu ballafaqohet dhe e kupton se vështirësinë mund ta tekalojë dhe fuqia e tij rritet, ai mund ta kuptojë se nuk mund të vdes. E do jetën. Është shumë e vështirë. Dhe e dini durata e kam kuptuar nga puna ime me njerëz të ndryshëm se kur njerëzit kanë shumë frikë për jetën dhe kanë frikë se do vdesin nga një sulm paniku, pikërisht janë këta njerëz që e duan jetën. E duan jetën. Dhe kjo i stimulon nxitje anksioze dhe sulme her pasesh me paniku. Do të dha një teknik shkurtër për sulmet e panikut, kjo, që mund t'i shërbesh shikuesve. Kam rastet e evidentuara. Njëra që vuante nga sulmet e panikut, donë dhe dinte se si është mënyra ta ballafaqonte atë. Të gjithë një strategji efikase. Kishte provuar teknika të frymarrjes, kishte provuar teknika meditative, kishte lexuar lajme pozitive, është munduar të regjistroj informacione afirmuese, ne i themi këto po, që janë preferenciale, por nuk ja doli. Dhe unë i thash, me qenë se paniku vije pa prit mas, atër e leta manipulojmë atë. Si mund të bëj? Kur zgjohesh në orën 8, vendosi një alarm në telefon se në orën 10 do të vije befas paniku. E kupton? Dhe ajo e kishte vendosur alarmin në orën 10. Dhe po e sinalizonte telefoni me emërtimin sulm paniku, alarm në orën 10. Po e priste, gjendja saj është shumë e mirë. E kishte vendosur një alarm në orën 14. Nga 10 deri në 14. Pra ajo nuk kishte probleme paniku nga 10 deri në orën 14. Sepse po priste orën 14 që të kishte një sulm paniku, e kupton? Dhe erdhi ora 14. E sinalizoi telefoni se është një sulm paniku. Gjendja saj është shumë e mirë. Nuk ka ndonjë sulm paniku. Çfarë po ndodh? Akoma më shumë shtoi vetbesimin e saj dhe përforcohen predispozitat. Edhe nëse do vijë një sulm paniku, do të ishte i vogël, i zbet. Ai bën një alarm në orën 18. Do të vijë një sulm paniku. Imagjinoni nga ora 14 deri në orën 18, në pritje të një sulmi paniku. Bën të punës të shtëpis, organizon të detyra për kasë si një nën apo familjarë, erdi ora 18, sinalizon telefon një sulm paniku. Nuk ka panik. Para disa dite, vuan të nga sulmet e papritura të pameshishme të panikut. Ndërko, me teknikën e alarmit, në pritje, nuk ka panik. Dhe ku erdi ora 21, 22, ajo bëri një gjumë të rehatshëm, sepse gjatë gjithë ditës, e kuptoj se paniku mund të manipulohej. Dhe sulmet e paniku të cilat mund të provokohen nga jashtë, janë krejtësisht tjera. Sepse vinë nga ballafaqimet që kemi me njerëz toksik, e të cilat pastaj na projektojnë energji të papërshtatshme, e të cilat pastaj ngacmojnë reatin tonë. Por sulmet që vinë nga mendime dhe ndërmendime tona për një sulm të papritur paniku, vinë nga ajo frikë se paniku mund të shkatërroj çdo gjë dhe ju do të jeni të dobësuar fiziologjikisht, saqë e nesërmja mund të jetë e zymt. Por jo. Të gjitha këto janë interpretime të trurit, që truri ka për qëllim ti përpunoj dhe pastaj të vë në sinjal amigdalën dhe regjionet tjera të trurit të luftojë apo të përballojë panikun. Pra, ne mund ta manipulojmë, e them manipulojmë në kuptimin e dobishëm psikologjik, panikun, problemet me ankthin dhe epizodet tjera. Kjo ishte njëra nga teknikat, ka dhe teknika tjera të evidentuara shkencore, e të cilat ne i ndjekim përmes trajnimeve dhe nga profesionistët e shëndetit mendor, veçanërisht nga psikologët e avancuar në nivel perëndimor, nga trajnimet online dhe shumë e shumë të tjera. Prandaj, imagjino, jemi më shumë të armatosur me mekanizma të mbrojtjes nda një pandemie supozuar që mund vije, se sa të pambrojtur se po vije një pandemie dhe do na zë befas e mund të fundosim tërësisht jo. Shoqëritë elitare të presupozuar apo masonerike, ku njerëzit thonë se udhëqin botën, thash janë teori konspirative. Ju e dini, çdo libër masonerik që shkruan tituj bombastik se mashtrime të mëdha, virusi po shpërndahet atje në qiell, shohim postimet e Alfred Sakus,
është njëri që lexon informacione dhe teori konspirative. Unë do t'i rekomandoja cakos të thelloj edhe në faktorët tjerë të eventuara shkencërisht dhe kështu që do të mund të synkronizonte teoritë e tij sepse lexon vetëm teori konspirative. Këto shoqëri nuk mund të zbulohen kështu siç mendon Cako. Nga librat konspirativ. Shohim në setet të ndryshme, artikuj të ndryshëm librash, mashtrime të mëdha, teori konspirative, po një konspiracionist ose një mason ose iluminat, nëse ekziston kuptohet. Nuk mund të publikoj libra të tillë të tregoj se si mund të bëj një kurs dikujt tjetër ose një shoqëri tjetër. Megjithëse ne duhet kemi kujdes, shëndeti mendor është primar dhe ritheksoj dhe ritheksoj vazhdimisht në kontinuitet se duhet ta duam jetën sepse jeta ka kuptim. E thot edhe Stephen Hawking. Jemi me fat që ekzistojmë dhe jetojmë. Dhe kjo është dhurata më e mirë. Tani po i kthejmë besimit në krijues, është dhurata më e mirë e inteligjencës supreme, kreatorit të universit, që e quajmë Perëndi Zot, që është për ne shpresa e pakonsumuar. Ishte kënaqësi të të kemi në studio, Ron, faleminderit për gjitha informacionet, unë mësova jashtëzakonisht shumë, po besoj që edhe ata që patën mundësi të na shikojnë, po e marrim si këshill ndoshta gjithë bisedës, ta duam jetën, edhe kështu po e përfundojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit për mundësinë dhe uroj suksese, jeni në televizion që spikat një tema të rëndësishme për shoqërinë e që ju shërben njerëzve të informohen dhe të jenë të përgatitur për çdo lloj sfide. Faleminderit. Falëshim që po.